Do lidhemi me kolegen tonë në sejon ekonomi që ndodhet tek zona ku përndodhin edhe këto episode të protestës. Sejona, të përshëndes, linja për ty, ku ndodhesh? Ta sejmë edhe njëherë për opinionin publik dhe çfarë është duke ndodhur? Të përshëndes, Arber, tani unë jam aty ku është, po themi, përqëndruar numri më i lartë i protestuesve së bashku me figurat qëndrore të opozitës që hera herës kanë përplasje me forcat e policisë. Ka rezistencë nga ana opozitarëve që thonë se do të jenë këtu deri në orën 8 mbrëmjet siç kanë marrë leje dhe nuk largohen pavarësisht se këtu ka forca policore që ata që opozita pretendon se po i pengon protestojnë, por në fakt po garantohet një kordon sigurie. Kështu që përveç së disa gomave të ndezura kemi opozitar të dyja partive kryesore, Partisë Lirisë dhe Partisë Demokratike që janë duke u koordinuar çfarë mund të bëjnë më shumë dhe si mund të shkohet më tutje, ndërkohë që thash ka patur hera herës episode të vogla për pasje me policinë, por gjithçka nën kontroll, ndërkohë që kordoni policor në prapavinë e saj ka drejtuesit më të lartë policisë Tiranës, cilët po ashtu japin udhëzime se si duhet të veprohet nga ana e tyre për të menaxhuar situatën. Aktualisht pamja na tregojnë se si figurat larta drejtuese të opozitës janë duke u koordinuar me Petrit Vasilin nga Partia Liris, Flamur Nokën dhe Klevis Balliun nga Partia Demokratike për të koordinuar në mënyrë të caktuar që të shohin se do të shkojë. Pra, siç kemi dëgjuar të thuhet më herët nga ana opozitarëve, ata mendojnë që do duhet të rrinë këtu deri në orën 8 të mbrëmjes, kështu të paktën Albana Bokshi po i thoshte një drejtuesi policie, duke i thënë se unë këtu jam deri në orën 8 të mbrëmjes, vazhdojnë njëkohësisht paralel me to, vazhdojnë edhe thirrjet, po themi, për qeveri teknike, apo kërkesat për të liruar Berishën, por kjo është panorama, pra nuk ka ndonjë incident të madh për të shënuar, ka forca policore që garantojnë sigurinë, ka edhe qytetarë, cilët siç kujtohet nga pamjet, janë ulur në rrugë në mënyrën e tyre për të protestuar në këtë lloj forme. Ka edhe qytetarë që thonë se nuk janë këtu as për Berishën, as për Metenjan, për veten e tyre, dhe i kërkojmë policisë njëkohësisht që për krah ata si protestuan. Ndërkohë që në sfond mund të shikoni tymin që del nga djegja e gomave të ndërta opozita, po që në protest nuk ka vetëm figura që janë, po themi, partijake, por ka edhe figura që vinë nga fusha artit, njerëz dhe regjizor që kanë qenë të shquar të protesta kundër për shtatërit kombëtar, po edhe ata prej kosh të afiluar ose të për krahas të opozitës. Kjo është këtë detymi në sfond janë rritur, në mendimin e operatorëve të Nunçellaj do të shojë më shumë se si tymi i zi në një anë dhe i bardh në anën tjetër, po themi po shënojmë basë dhe kulmin e këti aksioni opozitar që po shkon rreth orës së tij të tretë prapë. Dhe gjysmëore e kohë ka ngelur, po themi, nga orari zyrtar i parashikuar apo i njoftuar nga policia. Vazhdoi thirrje të ramaik në momentin. Mirë, faleminderit Esiona, sapo të kesh dorë lidhemi përsëri bashkë. Ndërkohë jemi dhe me pamje të drejtë për drejta nga lartë dhe me dimrin e regjisë, dua që t'i bajmë gjithkohës edhe në ekran për t'i parë pak se çfarë po ndodh.